E bukur, relaksuese, pak edhe kjo pjesa e aktorëve teatrit, mrekullueshëm, si zakonisht që jemi, lumna që i kemi. Po, dhash zoti që unë të shë sheshin e Prishtinës bashkë. Për shkak se këto momente, lidhjem e kom drejt për drejt bashkë me Guxonin, i cili është në sheshin e Prishtinës. Guxon, përshëndetje. Përshëndetje Guxon. Përshëndetje Labi, përshëndetje të gjithë shikues të emisionit Nik. Përshëndetje të gjithë shikuesve Një Kafe me Labin. Ndëgjova që the thotë zoti të ketë sa më pak qytetar njerëz në shesh, po fatkeqësisht ka, siç po shihet, ka edhe që është me keqja ndoshta është që nuk kanë dëreza dhe maska. Sa e shoh, ndoshta ka bërë këtë që edhe pse masat që i ka ndruar qeveria prej xhavit me nxjesit din 4 që të dalin, ka bërë që qytetar të dalin. Kjo të shë ndë një qytetar të ndali. Vete për çka u dalë? Përshëndetje, a një lodha e mirë. Jemi prej Një Kafe me Labin. Baj distancë, Guxon. Palestin, ne u speak anglisht. Palestin. Yes. Where are you from? Palestina. Palestina. Alhamdulillah, no corona. Palestina. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Thank you. Thank you. Guxon. Guxon, ku ke maskën për vete? Ku ke maskën për vete ti? E harrova. E harrova në këtë vë. Okej, nuk isha dasht, më faktikisht, më ju afru shumë njerëzve. Nuk isha dasht, më ju afru shumë njerëzve, për shkak që nuk ke mask, po ishë që nuk kanë edhe ta maska. Guxon, nuk e ke mask... Po shijet qytetarët edhe nuk ndalen, Labi, edhe nuk ndalen. Edhe nuk ndalen, po edhe ti nuk ke maskë, edhe ata nuk kanë maskë. Kështu që nuk kisha preferu që faktikisht duhet me pas distancën edhe duhet më mbrojt në këto raste kur je balë për balë. Për shkak se po e takon njerin për herën e po në rrugë. Kështu që po e shë që nëse ka mundësi vetëm kamera bashkë me ty esnit e naltë. Esnit e të ecë kamera vishë ta shë pjesën e sheshit e naltë. Nëse është e mundshme, qarkullim njerëzve, a ka... Zat... 1, 2, 3, 4... Ka qarkullim... E pa në kamerë nuk syrë... Ka qarkullim... E pa në kamerë nuk syrë... E kësha lutë dhe nisit me ardhë... Nuk isha pas qefë mi pa kështu, që shpo isha 4 veta janë bashkë... E pa në kamerë nuk syrë... Po... Definitivisht ka... Ka levizje... Edhe ka... Ka levizje. Shumë pak pa maska, Labi, shumë pak pa. Këta burë e gru. Përshëndetje. Me maska ata që janë. Një Kafe me Labin. Pse pa maska, pse pa dëreza këni dalë në shesh? Ti ku ta bërë pas pak. Me hek mërzi edhe nuk me konsiderojmë që ashtë rezik i masa po bëmat panik. Për që atë arsye. Falënderit shumë. E keqë kjo kure më ndojnë që nuk është rëzik i malë. Kur faktikisht po i shohim gjithë bota si qëndran me COVID-19 edhe ka qytetarë tanë cilët faktikisht e injorojnë pikrish në këtë mënyrë. Êshtë me masë kjo zëtëria, pëtë Guxon, me masë, kush është me masë? Ishte me maskë, zotria. Okej, pyti këta dytë, ku përshkojnë? Përshëndetje, në ruar. Nuk ndalen. Nuk ndalen. Përshoj zëtnin që mu ka ndal, e parë zëtnin Labi që mu ndal, kështu që besejt. Zëtnin, përshëndetje, e një lodha e një mirë, jëmë Guxoni prej Një Kafe me Labi, njëmi live, në koha vizion. Keni dalë në shesh, jeni me maska, po shumica qytetarëve jenë edhe pa maska, si eshi një këta? Ja, me maska jemi. Me maska jemi, pa. Ti je me maska, po shtë... Përshë shumica që edhe pa maska jetë. Si eshi një këta? Hej, duhet më përbojt këshilave.
mjekësi që ka thujnë. Se kjo nuk është hajgore, kjo për një person duhet me shkojnë shumë njerës. Dhe për ata duhet me për bajtën në këshilë. I kajti? Këtu i Prishtinës. Kjo dalë në shesh për qefja, dole, po për... Sa dole. Veç dhe në tregë, mu janë pak, se që dhe dhe animet jë mrena. Ti dhe familja këni marë masa, do më? Po, kajtë. Kajtë mrena, jem veç që në sot diçka ashtu edhe dole. Në kështë me më dalë pak me muraj. Do beja, kina i bytje? Po, për ku është nisë? Për ku është nisë, zëtë një? Për ku jë nisë? Të Flamurit, të rrethi jemë. Të? Të rrethi, ku është të shkolla medicinës atje. Vesh për qefi, do mërë. Vesh për qefi, pa. Vesh për qefi, lobi, ka dollë, okay, me jetës pak. Oke, okay, Guzan, falenderoj. Kujdes për vetën, thuj. Falenderit, shumë falenderit. Kujdes për vetën, sepse është në mosh. Guzan, unë për të falenderoj edhe ty për inkuadrim, për shkak që... Për shëshëshin që në faktikisht kanë dalë qytetarë edhe për qef. E nuk isha pas qef me pa në këtë mënyrë, aq ma tepër edhe me injoru. E ty për të thëmë publikisht, herën tjetër nuk del pa mask as ti në një transmitim të drejt për drejt aq ma tepër prej shëshit ku ki kontakt bashk me njerës. Kështu që përta e për një vrejtje sepse i ki plesht të shpia dhe ti. Pa tjetër, të falenderoj shumë. I ki pleqët të shpia dhe ti, dhe ti dush me pas kujdesin shumë të madhë. Kështu që mendoje për veti, për familjen tënde, dhe pas taj për punën, se nuk është puna për me dalë veç me kry punë, edhe më faktikisht më ka thonë labi me dalë në teren. Në teren dush me dalë i për gaditun. Falim derit. Pa tjetër edhe para se me dalë, më the me remosin kështu po e harrova. E, tash po, nuk bërë me harru asese në këto kushte, në këto rëthanat, cilat faktikisht po qëndrojmë sot edhe jemi sot. Falim derit, Guzan. Falim derit.